Një ekspozitë pa kohë vjen së fundmi në ambientet e galerisë FAB. Në fakt, piktorët Artan Buca, Aurel Nukaj, Ermal Baboçi, Julian Dëna dhe Orlis Vathi i bashkon koha. Kanë punuar gjatë për të ekspozuar këto vepra. Edhe pse në shikim të parë, të ndryshëm nga njëri tjetri, ato përshkohen nga një fill ku hapësira, subjekti dhe koha konvergojnë. Këtë e pohon edhe kuratori i kësaj ekspozite. Qëllimi im ishte ky, që të gjejmë një fjellëse mes këtyre artistëve, edhe pse koncepti kohës gjithmonë tek secili prej nesh është shumë personal. Po, pjesa e madhe krijimtarisë së këtyre artistëve rrihte pak tek piktura abstrakte, ku nocioni i kohës është ngrirë. Ndërsa dy prej tyre të tjerëve kanë një nocion kohe shumë të ndryshëm. Njëri ka kohën lineare, ka rrethore, pa fillim e pa fund, kurse një tjetër ka shumë bashkohore, i referohet shumë realitetit që ne jetojmë sot. Pikturat, nocionit të cilave sjell një hapësirë edhe më të gjerë për të përcaktuar materien për tek kohës, vjen përmes pikturës së Ermal Baboçit. Ai ka përmbledhur punimet e tij në një emër, përtej. Është një vlerë, po të shihni më im si është një lloj dashurie treguar ndaj tek lajës, që është mbajtur gjatë dhe si përfundim mbaron në këto momente që deri diku janë teska e për mua të kuruara dhe brënda vetës kanë atë atmosferën e hapsirës, e përtej asaj të menduarit. Në kërkim të afrimit të spektatorit, pa kohë pret për të përcjell për mes krijimtarisë së këtyre 5 artistve, frymën e ndryshme të konceptit të kohës.